Mirëmëngjes dhe herë. Normalisht sa herë që rrikin zjarrfikësit, më shumë jo për shefat, po për punonjësit, për ju, sepse keni pas një korrektësi të jashtëzakonshme, seriozitet, dhe si kam thënë, është një punë fisnike dhe një punë që shpëton jetë njerëz. Për mua janë një skuadër fantastike, një skuadër e motivuar dhe një skuadër realisht që punoni në grup. Të faleminderit për secilin nga ju, për punën e bërë. Mirë se erdhët në shërbimin zjarrfikës të Kamës. Ne jemi të përgatitur për sezonin e nxehtë të verës. Kemi gjithë kapacitetin për ta mbuluar jo vetëm territorin e Bashkisë Kamzës, por edhe qarkun, siç kemi bërë dhe vitet e kaluara. Ne kemi përgatitur planin e verës, si ne e quajmë, që do ta vëmë në fuqi në qershor deri në 15 shtator. Ne falë jush kemi arritur që sot kemi 3 automjete zjarrfikëse, një autobus dhe një autoshkallë, edhe dy stacione. Se këtu siç e dimë, nuk ka pasur pothuajse fare. Kështu që gjej rastin t'ju falenderoj.